Në aq mas të madhe po shumohen idiotët në për institucione dhe elita shoqërore, kulturore, si pas Labinot Kunushevcit, sa që ati i është dashur të vi me një vëllim të dytë, e hazër shpejt mund të ketë të tretin të librit pasionet e idiotëve. Kunushevci, një herë studios i sociologjis, ka ardhur me një tub esesh ku fletë për idiotët në botën e akademis, medias, artit e kumos, ku jep vërtetimet dhe përshtypjet e tij se çfarë bën dhe ku shpihen një situatë e tillë. Ai e sqaron që termini idiot e ka përdorur në atë të slengut apo gjuhës së folur, ku e ka kuptimin e një njeriu të pacip dhe pa skrupuj. Me të kthjelluar këtë term, ai tregoti pakursyeshëm në kritike thumb, teksa flet për katandisin e shoqërisë në një vend dhe sistem ku idiot të tillë ngjiten, ja dalin dhe sundohen. Ne jetojmë me një shoqëri ku idiotët janë elitë kogja e strukturume edhe e etablume në të. Në shpesherë termin idiotë e përdorim për me ofendu dikë. Edhe në shpesherë me termin idiotë i referohemi njerëzve me aftësi të kufizume. Mirë po një ndalë për te i kësaj, me si sociologë, duke u bazu në kompetencën time sociologjike, e mundu me përdor argumentin sociologjik të narracionit, eseistik, për me përshkru idiotin si një profil ose si një personalitet i cili ka pasionet të natyrshme, por me të cilat aja abuzon përshkak të reputacionit që e ka fitu në shoqëri, e i cili reputacion vjen prej shkeljes së standardeve dhe normave, qofshin morale etike, qofshin ligjore juridike, edhe si të tila ta kontrabandojnë pozicione në shoqëri dhe shoqëria fillon me i mitizu, me i legendarizu, me kriju iluzione për ta edhe faktikisht me i trajtu si personat glorifikum, të rëndësishëm, që diktojnë gjithçka ndaj cilve njerëzit inteligent dijen shpesher inferior. Shumë njerëzve unë u aboj kur ja u sugjeroj librin lexoje sepse kime gjithë vetë vetën. Edhe parashikimi i parë është mos ndoshta ti po aludon që unë jam idiot, por në realitet në këtë libër se cilin njeri mund të gjej vetë vetën, vasa dhe unë si autor, për shkak se fillimisht libri niset si piknisje përvojave të mija personale që kam pas me idiotet, dhe pas taj mundu edhe përvojat shëqërora dhe komunitare me i shkri në libër, dhe dyta, këtu paraqitet një konflikt ndërmjet idiotit edhe inteligentit. Është një konflikt i përhershëm, mes tyre, dhe shpesh është një betejë, dhe më thonë, e pa përfundume. Por që shpesh her idiotet janë shumë më të sofistikum për balë inteligentve, sepse kanë arrit që me i mjegullu dioptrin e njerëzve inteligent, që ata mësë me po që kanë bëjnë me një elit idiote, e cila sillet në mënyrë shumë jo racionale me ta, për shkak të pushtetit që ata e fitojnë në forma të ndryshme. Familja është një institucion bioemocional dhe socioekonomik. Familja në shoqëritë që kanë krizë të thellë edhe janë në tranzicion kulturor dhe se kanë arritë ende një shkallë të lartë emancipimit, janë kryesisht në një krizë të thellë. Edhe pse pikrisht e lidhi ose e identifikoj idiotësinë me familjen, unë kryesisht të referohem familjes tek çështja e prindrimit, sepse edhe vetë titullimi i temës në fjalë tregon që ne më shumë jemi të prirur si shoqëri me në familjen e shohim vetëm si një institucion që e shton njerëzimin kuptimin e natalitetit edhe statistikave, por jo kuptimin e njerëzorës si institucion që reflekton edhe gjeneron vlera, sepse unë mendoj që prindi ka përgjithësi të plotë mbi devijimin ose deformimin e gjeneratave të reja në shoqinë tonë. Mendoj që kemi shumë prindër idiot, edhe unë mi identifiku karakteristikat e prindërve idiot të cilët kanë një qasje shumë jo autoritative në raport me fëmijët, pra nuk po flasë për autoritetin fiktiv, ku ti e përdor dhunën edhe e përdor mjetet e pamëshirshme në raport me fëmijën, po flasë për një autoritet ku prindi
arrin me kriju vlera tek fëmija, ku prindi e konsideron sukses pavarësimin e fëmijës prej ti, këj mendoj që është suksesi themelori një prindi, kur arrin me pavarësu fëmijën prej ti, dhe ju kur e lënë në varësi ose në prangat përhershme ndaj materializmit, ndaj lukseve të ndryshme, ndaj pasioneve që vinë kryesisht prej idiotëve ose prej agendave që rrezikojnë mirëqenien e tyre psikologjike, emocionale dhe shoqërore. Prandaj mendoj që çësia prindërore ndaj fëmijëve, sidomos shoqërinë tonë, është një çësie kryesisht me përjashtime kuptohet çësie idiote, sepse fëmijët i kanë në mëshirë të fatit, edhe fëmijët ende nuk po arrin me kriju një e as me zbulu një identitet, e as me konsolidu një identitet, dhe janë në një rrëth rrotullim pa odhë kryqë. Pra, bëhet fjallë për orientimin e tyre, bëhet fjallë për të ardhmen e tyre, për mirëqenin e tyre, për pavarësimin e tyre dhe për potencialet që i ka njerë zakonisht të ndrydhura, edhe të fshehura, edhe inferiore, për shkak se një prind nuk arrin me i aktivizu tek fëmija ata mekanizmat që e ngjallin tek fëmija kurreshtjen, që e ngjallin tek fëmija përveç kurreshtjes edhe mendimin kritik, edhe pasionin e tij për dije, për vlera emancipuese, për vullnetarizëm, për komunitet, dhe më thonë për dimensionin shpirtëror që reflektuat me empati dhe vlerat ndryshme, po priret ma shumë drejt një familje që është ma materialiste, ma egoiste edhe ma individuale, ku nuk ka vlerat përbashta, ku nuk ka kohezion mes familjes, ku poja shpesh-herë ndrohet në jo dhe joja në po, nuk ka kufi, as imagjinar, as kulturor, dhe mbi të gjitha nuk funksionon mekanizmi i vetë përmbajtjes, mekanizmi i turpit, mekanizmi i pendimit, i reflektimit, sepse gjeneratat e reja adoleshentet gjende në një kriz të tillë për shkak të presioneve që i kanë si gjeneratë. Është pikrisht kjo elita për cilën ju po flisni, ndaj cilës ne kemi kryu iluzione se ata janë njerëz protagonist, njerëz që kryojnë standarde, njerëz që janë ose shquhen për profile ma multidimensionale, njerëz që kanë pushtet, që kanë mençuri, që kanë dije, vetëm për arsye se gjenden në pozicionet ma të rëndësishme shoqërore. Dhonë me termin elit, idiotësh nuk është që kanë bëndo një shpikje të termit sociologjik, po pikërisht për elitat mediale, akademike, elitat politike, kulturore, pikërisht në mesin e tyre gjenden, dhe më thonë, predispozita idiote, dhe unë ato këmë arritë, dhe më thonë, me i shtjellu, sepse në liber unë nuk flasë specifikisht me emra për idiotë të caktum, pra nuk është një liber që e shprej konfliktin personal me një institucion të caktum, ose me një person të caktum, por unë e flasë për idiotin si fenomen në shoqëri, dhe flasë për situata shoqërore, për fenomene shoqërore, për dukuri shoqërore, dhe mendoj që kjo është shumë ma e saktë dhe ma korrekte se sa sikur ti përshkruaje me emra, sepse nuk do të ishte serioze as sociologjike as shkencore. Por një lexues kur e lexon librin, lexon një situatë, nuk e ka fare vështirë me identifiku kujt i atribuohet. Ose ka me gjetë veten atë situatë përvojë të hidhur në një konflikt të rëndom dhe një idiot gjatë jetës, ose thjesht ka me njoftë si fenomen që i ka ndodhur dikujt në shoqëri. Por përfytyrimi është shumë real edhe depërton thellë në imaginatën edhe vetdijen e lexuesit, sepse përdori shpeshherë metafora, përdori sarkazmën, përdori ironitë, përdori shprehjet alegorike, shprehjet figurative, edhe mundohen nëpërmjet tyre me pasqyru një fenomen. Dhe po, domethënë ne argumenti sociologjik është që idiotët i gjejmë kudo, ata janë në mesin tonë dhe janë të pashmangshëm, janë me ne. Ata mund të jenë familjarët tonë, mund të jenë miqtë tonë, mund të jenë pundhënësit tonë, mund të jenë bashkëpunëtorët tonë. Andaj nuk është një botë e izoluar prej neve. Ky nuk është as libër fiktiv që flet ose përdor një imagjinat, as nuk është roman, po flet saktësisht për situata reale konkrete që i ndodhin. Kryesisht është libër që flet për fenomenin shqiptar, e mendoj që disa fenomene në shoqërinë tonë janë pak më atipike, edhe më ekskluzive nëse flasim për irracionalitetin ose për brutalitetin ose për shkeljen e kriteriumeve për dallim prej shoqërive tjera, sepse idiot ka kudo edhe në shoqëri tjera, po mendoj që lexuesi shqiptar shumë lehtë e ka
me ju atribua dhe me gjithë vetë vetën në këtë liber. Dhe idiotët faktikisht po iku në balafacimit me këtë liber. Këtë liber është shkru për ta, mirë po është një pasqyrë që u anë zjerë, dhe më thonë, skeletin e pasionit të fshehur brenda. Edhe mendoj që kjo është, dhe më thonë, një barë kryesore, pse libri natyrisht meriton një promovim ma gjerë për me arritë dheri tek ata idiot që ata me ledzu dhe me reflektu mbi vetë vetën. E përbashkët e atyre është abuzimi me interesin publik, e përbashkët e atyre është që të këta është i vdekur mekanizmi i turpit edhe i ndërgjegjës edhe i empatis në raport me komunitetet cilat i diskriminojnë, sepse idiotët janë diskriminus të sofistikuar të cilët mundohen me shkaktu krime palëngjuar. Pra janë personat që, ose personalitete, autoritete që nuk lënë gjumë në shoqëri dhe zbulimit të gjumëve të tyre është jashtëzakonisht pështirë të dilet në fond. Unë e kom folë pra për disa profile, për disa personalitete të caktume në shoqërinë tonë, edhe e përbashkët atyra po ashtu është që ata i bëjnë me undje inferior pjesën tjetër të shoqëri që mund t'jenë punëtor, që mund t'jenë inovator, kreativ, njerëz me ide, por që të cilët përshkak se janë një masë shumë e vogël kritike, nuk arrinë me bë transformimin, nuk arrinë me zë pozicione të rëndësishme, sepse idiotët i kanë kontrabandu si stash pozicionet, edhe kanë kriju iluzionin që janë të rëndësishëm dhe që meritojnë lavdata, komplimente. Prandaj, ky konflikt mes këtyre idiotëve, kësaj elite dhe njerëzve inteligjent, është një konflikt që nuk mbaron asnjëherë, mirë po jam mundu për mes disa ideve dhe mesajëve sociologike me të regu se si njëri inteligent duhet të ketë vetëbesim të lartë dhe kjo të jetë faktori kryesor që të mos ndihet inferior për balë një idioti, sa do i sofistikuar që tjetë dhe sa do që e ka ndur mirëqenin ose të ardhmën ose karierën e ti, por njerëzit me mundu gjithmonë për mes mënyrave të komunikimit, me gjithë rrugdalje ose shtekdalje, që balafëqimin me idiot mësë me pas dhe në atë nivel ku kjo kryon pas taj depresion dhe stres. Sëpse jemi një shoqëri depresive dhe mendoj që depresionin shoqëror e kryon idiotet. Dhe antidepresanti ma i mirë në këtë rast është ledzimi i këti libri dhe marja ideve se si me u balafaqu me ta. Idiotet që janë në aspektin e korupcionit gjuhësor të përfshirë, mendoj që përdorin standarde ose mekanizmat ndryshëm, duke fillu nga manipulimi me gjuhë, propaganda, sidomos propaganda ideologjike, sepse mendoj që armiku më i madh i njerëzit është vetë ideologjia që e krijon vetë njeriu, dhe pastaj abuzon me to, sepse ideologjia është një sistem kështu koherent i ideve dhe i qëndrimeve, por kur ai abuzohet, shëndrohet në armik të njeriut, pra ata e përdorin komunikimin e deformume, e përdorin propagandën, e përdorin shpërlarin e trurit, e përdorin lajmin e rreshëm dhe lajmin gjysëm të vërtet, i përdorin shpesher të vërtetat mediale për t'i konstruktu si të vërteta reale, që këtu është një dallim themelor sociologjik, dhe sidomos e përdorin nivelin e ulët të vetdijes edhe të sidomos të vetdijes kritike dhe të vetdijes institucionale, sepse ne jemi një shoqëri që besojmë në individ, besojmë në mite, besojmë në vlera folklorike dhe japim përparësi atyre para vetdijes institucionale, që do të thotë se ne duhet ose jemi të prirur të besojmë në institucione, në ligje, në vlera, sepse në institucione merren vendimet, prej vendimeve caktohet standardi një qytetari dhe prej atij standardi varet mirëqenia e qytetarit. Pra, njerëzit përmes korrupsionit gjyqësor arrin me sfidu këto dhe me i bën njerëzit me besu jo në prova, jo në institucione, jo në autoritete që kanë dëshmu kredibilitet edhe integritet, por me besu në konspiracione, me besu në fjalë të paverifikueshme, po të cilat janë sensacionale, janë virale, dhe cilat po i konsumon masa ose turma, pra ndjeket ajo logjika e turmës, edhe logjikën e turmës e përdorin shumë idiotët që e përdorin
korrupsionin gjusor, e në një shoqëri që beson në institucione dhe jo në turm, ajo shoqëri arrin shumë lehtë me e të kalu dhe me sfidu këtë farë presioni që vjen. E vërtet, ky, kisha me thonë, është një libër eseistik, jo shkencor, sepse kur thua është libër shkencor, libri shkencor bazohet në prova shkencore, dhe për me ardhur deri te një provë, duhet me bëni një hulumtim. Për me bëni një hulumtim, duhet me pas një metodë. Ky është libër eseistik, është një narracion sociologjik, edhe është pak subjektiv, kuptohet, mirë po bazohet në situata konkrete. Dhe është, dhe më thonë, tërësisht liri individuale dhe subjektive se cilët autor. Pra, nuk është një libër të i cili dikush mundet me u kapë dhe me u penalizu. Në këtë pikpame e kam qëndru shumë mirë dhe shumë kujdeshëm. Ndonë se është një fush e minuar trajtimi i këti libri, edhe vetë recenzenti libri që është neuropsikiatri njërë profesor Afrim Blyta, i cili është një kësështë edhe mbështetës i librit në formën e recenzionit, edhe i të regon që faktikisht jam fut në një zonë kogja të rëzikume, mirë po jam mundu pak a shumë me rujt vetë vetën që mos me kryu personalizime dhe mos me deviju seriositetin e librit. Pra ndaj mendoj që imaginatën e kam përdorë, mjaftushëm, ndonë se është një shpërthim edhe emocional, kuptohet, sepse libri është shkrepje, është frymëzim, nuk mundesh me u zhvesh prej emocionit, as nuk mundesh me shku një libër për me ndjek logjikën e turmave. Pra, me këtë libër mund mos vajtuat askush, kjo prapë do të vazhdoj me vëllimin e tret, nuk është ideja tek oportunizmi im me shkru për me knaq, dhe më thonë, turmat, subjektet, shoqërit, komunitetet e caktume. Unë e kam shpreh atë që e mendoj, edhe e mundu me artikulu atë që njerëzit e rëndëm në shoqëri, në institucione, në rrugë, në media, kudo, i a thonë janë i tjetërit në vesh, por nuk uzojnë me shprej publikisht. Pra nda jam përvoja të hidhura dhe është një dhimi shoqërore që e kam shprej për mes librit, edhe mendoj që këto që ndërën ajo originaliteti, edhe vetë redaktori i librit, Medi Mulaj, është mundu maksimalisht me rujt originalitetin edhe kompaktin e librit, sepse ne shpesher gjejmë libra që munduon me ju përshtatë reagimeve të publikut, unë jam dalë për te kësaj dhe jam maksimalisht i qliruar nga këj kompleksi inferioritetit se qysh do t'a ledzoj ose se si do të reagoj publiku. Pra ndaj, në këtë pikpo me ndihim komod dhe fund fundit librin e vlerëson ledzusi dhe ju autori. Optimizmi im duhet me qenë pak optimal. Nga natyra jam ma shumë realist dhe duke njoft evoluimin e shoqëris, mendoj që do të ketë kogja vëllime të librit, pra ndaj nuk jam optimist në këtë pikpamje, aq ma pak i knoqër, dhe nuk është satisfakcion fakti që shkruj për pasionet e idiotëve, po këtu janë të përhershme dhe konflikti mes idiotëve dhe njerëzve inteligentë do të vazhdoj gjithmonë, edhe ekziston në çdo shoqëri. Po dallimi mes shoqërisë tonë dhe shoqërive tjera është sepse idiotët në shoqëritë e emancipuame, sidomos perëndimore, nuk është se kanë pozita të larta shoqërore, atje funksionon një rend edhe ekziston një sistem i vlerave dhe funksionon një ligj i cili faktikisht arrin me i disiplinu të gjitha pasionet e njerëzve. Por në munges të ligjit edhe të institucionit, edhe në munges të vedijës institucionale dhe kulturore dhe komptare, idiotet arrin me i te i kalu këto edhe me diktu pastaj gjdo regull, gjdo standard në shoqëri, edhe një farfumët të jenë të vetë disiplinuar. Pra, idiotet mendoj që vetëm shtetit do të arrin të mësë mirë të disiplinante, për mes një sistemi të vlerave të cilin a i shtet e ushqen dhe e promovon për mes medjave, për mes shkollimit, institucioneve, edukimit pra, edhe për mes kampanjave të ndryshme në shëshi për mes komunitetit, solidaritetit e kështu me radhë. Po duke qenë që shëshia jonë është, po flasë institucionale është pak ma liberale në këtë aspekt, edhe ma tolerante ndaj të keqës, idiotët po e shfridzojnë këtë farë bëshloku edhe po arrinë me protagonizëm, me arrinë dhe ato ku janë vetë shteti, janë vetë shëshëria, janë vetë sistemi vlerave, fatë këtë qështë.